Zia jetën ku sheka analist e ferma këtë vit me lale. Ermal Mamaqi lale, Ermal Mamaqi. O Ema Andreu, ta rasi Ermalit e ferma VIP lali, rriti, ato incizo, ato bëj zonin e gaforës. Po të thash në lali, ma e mirë me Ermalin se si dihet asnjëherë, se i fut hundët gjitha ne i kërrup kërtap. Rriti dhe unë jam zia jetën nga s'dal bub e bab e bab e bab, e prap nuk e kry me gjithë e fiku. Mundohem me kriju aleanca. Ti e kisha aty mi Ema Andreu. Rri e ka atë emocionin tash, atë emisionin me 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 atë me Rozana Ratin, atë vetëm hallat ju ndjekin. Vetëm hallat, tani dhe hallat kanë nga ju se do shohin ferma VIP, do shohin Ermoli Minali. E i doli borxhit Ermoli shkret. I tha Ermali, hajde mi Ema te unë aty gjoshta jote. S'kishte kohë Ema, ishte e zonë me shumë. Ka punë, ka punë të veta dhe Ema. Punë Ema është mua, kupto ti. Prandaj ngelin këto emat kështu rrugëve të shkretat edhe i vjen gjynov dynjov se i marrin punë edhe prap prap s'kan kohë.